Rikthehemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, hapësirën e të ftuarit të ditës. Sot me mua në studio është zonja Flutur Açka, deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Gjithmonë kënaqësi t'ju kem në studio, zonja Açka. Faleminderit, më vjen mirë që jemi sërish. Ju pam krah zotit Ali Beaj pak ditë më parë, krah zotit Shehi, kreu të LZK-s, krah dy kolegëve të tjerë. Në një tjetër përpjekje tuaj janë për të ruajtur vlerat e demokratëve, nëse nuk gabohem. Kam parasysh gjithë analizën që ju keni bërë në këtë studio në bisedat me mua. Këtë herë larg zotit Basha. Ju morët edhe vendimin për të larguar nga drejtimi i Komisionit Medias. Tani e gjeni veten te ky formacion i ri që po krijohet, edhe pse jemi shumë pak larg zgjedhjeve, kanë fjalën, pra pak muaj na ndajnë nga zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Në fakt nuk është ende formacion i ri, nuk është formacion i ri pasi dy prej kolegëve janë gjanë dy grupe parlamentare. Pritet së shpejti krimi një partie të re politike, tha zoti Ali Beaj në këtë studio. Po, personalisht nuk jam e përfshirë jam aty për tjetër, jo për tjetër gjë, por paktën ai nukur që u krijua ajo iniciativë një grupi deputetësh që nesër mund të jetë më shumë dhe janë aktualisht më shumë paktën në pikpamje politike e të qasjes sonë në parlament, është vetëm ekskluzivisht një grup parlamentar, i cili dëshiron të ngrejë, të sensibilizojë, të sjellë në vëmendje për fat keq këtë lloj ndarje që po krijohet brenda opozitës, që bazohet pikërisht tek këto parime për cilat neve, paktën unë kam folur vazhdimisht edhe në studion tuaj. Çështja është çfarë na bashkon dhe çfarë na ndan me pjesën tjetër të opozitës. Ajo që në bashkon është e qartë, është lufta e përbashkët, ndaj, po them, këti pushtetit të gjatë, të thellësisht të korruptuar, cili do të duhe që në 2025 neve, jo vetëm për hirë të rotacionit të vënuar, por sepse është kalbëzuar të rësisht, ne do duhe bashkë ta largonim nga pushteti. Por duket që disa qëndrime të një pjesët opozitës, jo si gjithës, dikush hapur, dikush edhe pak më i tërhequr, ata që janë më tërhequr janë më afër asaj që mendojmë ne, disa qëndrime që na ndajnë thellësisht, kemi dashur ti evidentojmë me këtë, po them, lëvizje, nukël, një grup parlamentar i cili më shiron po të njëjtat parime dhe i sjell në ndjeshmëri të re, mendoj bashkë, sepse ndryshe është lufta veç e veç, ndryshe është lufta, po e quaj lufta politike bashkë, kur zëri i yt është e më i fuqishëm. Pra, jemi bashkuar për këto çështje e para, për të mbështetur drejtsinë shqiptare, cilën e kam bërë disa herë në parlament dhe e kam bërë në mënyrë të vazhdueshme në 3 vitet e fundit, është raportet sjellja ndaj ndërkombëtarëve, me të cilët Partia Demokratike ka qenë aleanc, që në kryen 90-ën e sot, dhe çështja e tretë që ka të bëjë me kodin zgjedhor dhe me mënyrën se si i zgjedhim ne deputetët. Nëse do duam vërtet të fitojmë Bie Diramën, ne mund të fitojmë vetëm duke sjellë njerëz me integritet. Por siç pat në fund të korrikut në sa dy seancat e fundit, edhe së paku në seancën e fundit fare, në orët e fundit fare, u vendos për listat mbylla duke dhënë mundësi shqiptarëve vetëm në miniatura të parlamentit të mund të vendosin për parlamentin. Ne do donim, unë do doja, po flas këtu personalisht, po besoj edhe kam edhe miratimin e grupit, do donim që këtë nukël parlamentar që është thjesht një grup deputetësh parlamentar me këtë ndjeshmëri ndaj publikut, do donim ta kthenim ndoshta në një lëvizje. Kush mund të ketë partinë, s'ka rëndësi, ky është një grupim, forcash që qëndrojnë në kajet në pozicione të ndryshme, por në të njëjtin identitet moral, po e them, politik. Dhe ashtu të shkoni në zgjedhje. Dhe ashtu e mira do të ishte që kjo lëvizje ndoshta më vonë mund të prodhoi një koalicion që mund të ishte dinjitos para shqiptarëve, në mënyrë që emrat që do t'i shtroj ky koalicion të jenë emra për cilët shqiptarët e vendosin vetë, hapur nëse duan ose jo. Ai që fiton, ai le të hyjë në parlament, po para se të hyjë në parlament, të jetë transparent me shqiptarët, të flasë për shqiptarët çfarë projektesh politike ka dhe a do të mundet dot t'i rezistojë atësaj tërheqja se ethe që na krijon emocioni politik brenda parlamentit, ku secili, jo secili, por kush mendon që duke qenë atë pozicion, votën e tij mund ta përdorë në shërbim të kryetarit dhe në shërbim të ndonjë ligji i cili ka bërë dëm në fakt shqiptarëve. Ju rreshtuat atë çka